Teatri nuk është vetëm i aktorëve, teatri është i të gjithë shqiptarëve, është i të gjithë atyre që kur futen në teatër, personalisht të paktën që në moshë të vogël, janë ndjeja erën teatrit dhe më pëlqente jashtëmase shumë. E kam dashuruar gjithmonë, edhe jam shumë e lumtur që sot kam një aktor të vërtetë si Alfred Trebicka, i cili do të na flasë jo vetëm për karrierën e tij vetëm, por edhe për gjendjen që është krijuar kohët e fundit e debatet për në lidhje me teatrin. Faleminderit zoti Trebicka që je sot midis nesh, mirëmëngjes. Të kërkojmë ndjes nëse të kemi zgjuar pak më herët. Dhe gëzuar festën nëse festoni. Gëzuar bajramin. Gëzuar mirëserva. Gëzuar. E kemi tiru si një ndjekës të regull të teatrit, sepse e emër si e përqenë shumë teatrit. Nuk e kupton fare, do me të midis talavaz dhe teatrit, do zite talavan, por gjithsesi është... Mi tashi është mirë se shumë afer. Ishte pa parë. Alfred, ne do t'jemi me një insert në lidhe me ju, në karierën të ndë e gjithë shka tjetër, edhe më pas do t'kalojmë të këpyet e tona. Shko me njerë. Alfred Trebicka, tashmë i njohur nga të gjithë ne. Ai është aktor, regjisor dhe skenarist i skenës shqiptare. Alfredi ka lindur në vitin 1966. Studimet e larta i ka kryer në Akademinë e Arteve, më pas ka studiuar në Danimark. Alfredi është një ndër aktorët më të dashur për të gjithë ne. Janë të shumta rolet që ai ka si në teatër, po ashtu edhe në filma. Në karrierën e tij shumë vjeçare, Alfredi është fitues i disa çmimeve. Aktualisht është pedagog i mjeshtrisë së aktorit në Universitetin e Arteve. Alfredi është i martuar me aktoren e mirënjohur Violeta Trebicka, prej gati 24 vitesh, dhe ka një vajzë, Kejnë. Alfredi e fituesi disa çmimeve, mimika jote është e paparë në disa role, unë ta kam ndjekur me shumë vëmendje. Unë jam një fanse e teatrit që në moshë të vogël dhe e preferoj më shumë se sa filmin. Me gjitha të, përpara se ne të flasim për karrierën tënde dhe ta mbyllim ëmbël, situata është pak e nder përsa i përket teatrit. Edhe ne sigurisht që duam edhe mendimin tënd. Këtu kemi pasur shumë të ftuar aktorë të tjerë, por janë aktorë të cilët janë pjesë e teatrit, por janë edhe me show të përjavshme dhe janë pak më të distancuar se sa në brëndësit teatrit ashtu si që jeti. Çfarë mendimi ke për prishjen e godinës, për gjithë të situatën? Pozicioni im, përse i përket teatrit, dhe më thënë, është i ditur, dhe më thënë, sepse është bërë, po themi, prezent në gjitha ato përpjeket që ne përbëjmë, apo në rezistencen që ne përbëjmë, le themi pjesa më madhe e komunitetit teatror, dhe më thënë, për ta mbrojtur atë teatër, për ta ruajtur atë teatër. Se sa do të arrim, dhe më thënë, është... Nuk mund ta, dhe më thënë, asë ta përcaktoj unë, dhe më thënë. Sigurisht, une e kam ato përgënozat e mija, dhe më thënë, të kësaj gjeje, po jam ke pjesa e atyre aktorëve, artistëve, rizorëve, njerëzve të teatrit, në skenës që nuk duon që kjo gjithë ndodhë. Po ju mendoni se do ndodhë me gjithë përpjekjen tuaj? Unë shpresoj që jo. Pavarësisht se është krijuar, po themi, opinioni, apo është vizatuar, është formuar ajo këllima që emës e do kaloj kjo punë. Unë prapë kam shpresë që nuk do shkohet deri në atë hap, sepse e kam thënë edhe në disa vëndet tjera, dhe më thënë, do t'ishte një turp shumë i madhë, dhe më thënë, jo vetëm për ata që do t'a bëjnë, pra që do të ndërmarin këtë hap ligjor, po të paligjshëm, sepse ka dhe hapa ligjor të paligjshëm, se ligji, thonë këta, është me ligj, është me amendament, janë si me ligji me maligje, është me vendim, me VKM, ku dhe unë se qarë, do më thënë, po mirë, po këto ligjet i bën njerëzit, ligji, se do më thënë, fshihen mrapa ligjit, sigur ligji është, ligji vërtet ka peshën dhe vlerën e vetë, domethënë, po mënyra se si po i bëjnë ligjet, domethënë, ne po i shohim për ditë. Kështu që thashë do të ishte turp për ata, po, domethënë, po edhe për ne që e kemi ndjerë për vitesh këtë gjë, sepse kjo është një histori e vjetër, domethënë, është histori që në 98, domethënë. Edhe qoftë edhe për pjesën që kemi ndenjur në heshtje, po themi gjatë gjithë këtyre viteve, por gjithmonë kemi ndenjur në heshtje me sensin që nuk do t'i shkojë mendja njeriu që ta bëjë këtë gjë. Ne nuk, unë për shembull nuk isha menduar kur që ai paska flet 20 vjet, domethënë, vetëm me këtë mendje që të vinte kjo ditë dhe ka punuar ndërkohë për këtë. Është punuar ndërkohë për këtë. Në degradimin e godinës, në degradimin e institucionit, në degradimin e vlerave, do më thënë, të këtyre 5 vjetëve, se nuk mund të degradojnë vlerat që ka teatri, po themi, që nga themelimi i tij edhe në gjithë plejadat e aktorëve që kanë ardhur aty. Atë nuk e bëjmë dot, atëherë çfarë bëjmë? Bëjmë të tjetrën, do më thënë, degradojmë këtë që është ashtu, në të gjitha kuptimet, aqësa edhe ne që jemi po themi të ati kraut më të fort për ta mbrojtur, në momentet të caktuara, do më thënë me vete, themi, ore, mos kam të drejtë këta, ore. Po, lëkundën. Se kjo është e këshu, kjo është, kjo ka maru. Në këtë sens, do më thënë, kjo nuk në falet ne, do. Që në gjithë këtë periudë, do më thënë, e kemi se nuk kemi dashur të besojmë, do më thënë gjithë tjilë. Do më thënë, keni nënvlefsuar përpjekjen e tyre, duke menduar që nuk do t'i shkojnë deri në fund. Po. Sepse faktik është një institucion e cili ka më shumë se 70 vite që reziston, ekziston aty edhe në 70 vite ka bërë histori dhe nuk jam pak. E më përqe dhe rruga. Dhe në fakt, çfarë është më e çuditshme Zoti Trebicka, është se në Tiranë ka shumë godina, ku sot pronarët e tyre për shkak se kanë shpallur monumente kulture pas një lloj kulture se thjesht është një ndërtesë ndërtuar nga dikush në vitin 40x. Dhe çuditërisht kjo godinë nuk është pranuar nga Ministria të shpallet monumente kulture, pra nuk e kanë parë vlerën si ta till për shkak se pas ka qenë ajo fjala e famshme dopo lavoro e përdorur dje dhe materialet dhe çuditëra nga më çuditshmet. Po unë fakt dje së bashku me shumë aktorë të cilët i kanë dalë kundra kësaj kauze, jam pro faktit që në Tiranë ka rënë të metet 8-9 ballë edhe nuk e ka gjetur gjë, pra godina që ka rezistuar çuditërisht. Jam pro faktit se nuk e shëmbi komunizmi edhe pse ishte fashiste edhe që ka interesante si godin se këshëmbi kisha e xhamia. Po ke kjo momenti i shpalljes monument kulture, domethënë po këta shpallën monument kulture kombinatin tekstil Stalin është monument kulture ai i nivelit 2, po të njëjtin status kemi kërku dhe ne, do më thënë për teatrin kombëtar, do më thënë dhe këto pastaj janë paradokse dhe ironirat se kur rilind ka shumë paradokse, do më thënë janë fenomenet rilindjes do. Patjetër, po si gjykoni në syrin tuaj, unë dje me kam dëgjuar me shumë kujdes, jo në transmetim drejt për drejt, por më pas në makinë udhëtimi me kam dëgjuar të gjithçka çfarë ka ndodhur aty. Si gjykoni pjesën kundra të aktorëve, të cilët vërtet duan një godinë të re, po që duket sikur e bën po pro shëmbjes, po më duket sikur nuk e marrin fare parasysh këtë pjesën që ju sapo përmendët pak më herët. Pra, sepse është kjo pjesa që ata kanë filluar ta besojnë, pra që aty nuk bëhet më, për shkak se Fredi një ditë ka shkuar me 39 dhe ka dalë nga salla dhe ku e diun, japin disa shembuj të tillë, se duket sikur një sistem ngrohje, a kupton e ftof gjithë situatën. Tashi kështu apo janë thjesht një palë që mbrojnë politikisht, po them historinë. Sigurisht. Në do më thënë, pro shëmbjes së godinës së teatrit, vetëm një aktor ka dalë hapur. Unë jam pro shëmbjes. S'ka nëve për emën, sepse e kuptoj. E din gjithë se kush është. Kjo pjesa tjetër që janë për teatr të ri, edhe Fred Trebicka është për teatr të ri. Mos na tregojnë që dira këta që kanë punu në përgjithë teatrot e Europës, edhe erdhën të shtitë, dhe më thënë që ti tregojnë Tiranës, apo Shqipërisë, se si bëhet teatri. Na tregojnë që dira këta që një teatri i ri, do t'ishtë në dignitetin. Nuk e dikemi në këte. Që ky teatri i ri, me gjitha kushtet komode, bashkohore, tjera, tjera, qeka është në të mirë në teatri. Ne nuk e dishim këte, shqyqyr që erdhën këta, sa që rashme, në fjallë, erdhën, po ne e tregojnë këte, dhe më thënë, se si është. Dhe më thënë, për teatr të ri janë gjithë aktorët, gjithë komunitetit atrorë është për teatr të ri. Këtu, dhe më thënë, po luet me, po manipulohet me preferenca, po themi, apo me qëndrime. Ti je për këte, kjo është para te, ti është, sepse u diskutu, dje dhe në gjatë gjithë tyre ditëve është diskutu vazhdimisht që komuniteti i aktorëve, i artistëve është i përçar, është i ndar, është i bërë një në tjetër. Në komunitetin e artistëve, në mënyrë shumë të natyrshme, ka diversitet mendimi. Si çdo familje fund e fundit, edhe në katër veta. Ti mendon kështu, ai mendon kështu. Ne jemi katër veta këtu, nuk mendojmë katër njësoj për një gjë. Domethënë, dhe marrëdhëniet që janë brenda komunitetit të aktorëve janë përpjekur dhe përpiqen vazhdimisht ti manipulojnë, sepse është pjesë e tërë saj. Pra, siç degradohet ndërtesa, siç degradohet institucioni, degradohet komuniteti, dhe pastaj vim ke individi dhe ke degradimi individit, si rasti i fundit. Ishte një përpjesë shumë speciale, në fakt që ishte me zotin drejtor që përpiqet të denigroj dhe degradoj sa figura që janë të pa denigrushme, të më thënë, të shqit. Që kanë një jetë dhe parate. Drejtori është post politikë, neve njohin gjithë, kështu që në Shqipëri është post politikë. Jo, po edhe kjo është pjesë e asaj strategjisë afatgjatë, të më thënë, për të ardhur deri në këtë pikë. Zoti Alfred, jeni të vendosur që deri në fund do keni një qëndrim pa u përçarë në asnjë moment? Sepse kjo është, mendoj unë që kjo është më kryesorja. Ja dhe këtu për bëngabim, për bësh pjesë e pushtetit. Do të rini, nuk do të përçajni. Këtu nuk bëhet vjallë, asë për përçari, asë për gjë. Jeni deri në fund të vendosur. Qari ishte për të përçaru, përqa. Dhe një nga gjërat, po themi, pozitive që pati a i takimi i djeshëm, nuk po gjykoj gjërat e tjera, po gjëja pozitive ishte që pjesa më e madhe këti komuniteti, që ishte prezent aty, e bëri prezent mendimin e vetë. Do më thënë, nuk meremi që ky mendon këshu, se unë e di se që mendon ky, se më ka thënë filani që ky mendon këshu. Gjithse cili, unë që dhe fa, unë dhe kam këtë mendim, unë kam këtë, unë e perceptoj këshu, këtë gjë, këshu, këtë gjë. Do më thënë, një nga gjërët, po themi, pozitive që pati, ajo e djeshme. Sigurisht që ne do të rezistojmë, do më thënë, jemi të vendosër për atë punë. Që nuk do shëmbet, do rekonstruktohet, por nuk do shëmbet. Në qëndrimin që kemi ne, do më thënë. Godina të ruaj identitetin e saj, të ruaj kujtesën e saj, të ruaj memoren e saj, dhe të gjenë gjithë format e tjera për saj për të... Nuk e di mbrëm a ndogjet një prezentim, ne e dim, sepse e kemi qenë prezent, do më thënë, kur është bërë prezentimin ati i një projekti të këti arkitektit Ladit, që është një projekt që unë them se është shumë i mirë, do më thënë, edhe e ruan rekonstruksion dhe ndërtim të ri në hapsirën midis, se më thënë, pjesa e pishinës dhe e asaj baches, do më thënë, që është aty. Aty është ndërtim i ri, por ruhet gjithë pjesa tjetër, pra ruhet qoftë arkitektura e asaj kohë, që njerë etiketohet dobolavoro, njerë etiketohet e vjetëruar, njerë etiketohet, rinë dhe i gjenga një etiketim. Në fakt, ajo është një aqësa marrveshun nga arkitektura dhe aqësa kam dëgjuar nga arkitektët. Ajo, do më thënë, në kohën kur është bërë, edhe sot, hynë ke arkitekturat moderne. Këtu, do më thënë, e kam fjalë që nuk është problemi, as ke arkitektura, as ke... Problemi është ta keni zënë tokën, dhe na duhet tokën. Problemi është ke territori. Tashi, bashkin se shemim dot, ministrin se shemim dot, ku di unë që ka referon se shemim dot, shemim teatrin. Ku është pishina, poshtë, ka flëri, që janë të fshehura aty, figurativisht. Pa, në mënyrë e rehabilitacionit të pesë. Janë të flërinjtë ato. Duhet t'i skarojmë këtë se ka dhe njërës që ndjekin vetëm të telenovela indiane. Se po shkojmë po thymë pishinët. Zotë Alfred edhe të fluturon tjetëri nga Laçi, e t'i fut një prishje pishinës para kohë që... Pishinës nuk ka që t'i prishin. Me skavator vjenë. Plasim pak, shkopotemi pak nga kjo atmosfera, urojmë të bëhet më e mira. Plasim pak për karierën tënde, për projektet e tua, kemi ndonjë të afërt tani të Fredit vetë? Ka, sigurisht që i ka, do më thënë, janë projekte, janë proces, që janë... Do vazhdojnë i dashtë pa sistem groje dhe ftoje... Po, 7 vjetë kjo historika që së më... O, zotë, e kam vujt njëherë një teatër, isha më bështjel deri këto. Po pra se është ajo, është vazhdimi i historisë. Unë që, do më thënë, jam rështu, po themi, këta mbrëqit e teatrit. Mbarësit e godinës, të historisë, të tesë, dhe një tjetë. Unë kam qenë aji, po themi, rizora, po aktorë që i kam thënë që teatrë nuk bëhet vetëm aty. E kuptojmë. Pra nuk bëhet vetëm në teatrë kombëtar, sepse ka qenë në cak, le themi para një 10-15 vjetësh, ka qenë një epidemi që teatrë bëhet vetëm aty. Domethënë, po s'bëre atje, ke godina, ke sala e teatrit, domethënë, dhe... Në mënyrë shumë të natyrshme, dhe më thënë, unë artikulohë këtë gjë, që vetëm atje, teatrë bëhet atje ku ka njerës që duan të bëjnë teatrë dhe që din të bëjnë teatrin. Nuk ka rëndësi që është kjo, sigurisht ajo ka, si më thënë, prestigjin e vetë, cilin ne duam të shambim, duam të rafshojmë, nese, po që në rrasë se nesër do të ndodhi, po themi kjo gjëma e zezë, zezona. Zezona i të e papar. Ne, do më dhënë, sigurisht që ka vëndet tjera për të luj teatrë, do më dhënë. Qoftë fizike, qoftë... Planet më të afërta, një gjërë? Planet më të afërta janë, kam një projekt teatror, me kolegët e mi të ndëruar Kutali edhe Derhemi, dhe është një projekt pasaj film artistik me kolegun dhe mikun tim Namiga Jazi, që kemi gati 3 vjetë që punojmë për atë projekt dhe që më në fund... Do fillojnë të regjistrimet? Do fillojnë gjimimet, do më thënë, në shtator. Në shtator. Do më thënë, pas gjithyre përpjekjeve 3 vjeçare, sepse është një produksion shumë e madhë, në kuptimin edhe të përfshirjes produksioneve që janë brëndë, në më dhëmë përveç qendrës kombëtare kinemas, është edhe produksion italian, sepse projekti ka fituar dhe në, po thejmë, në Itali, në projektet e Bakut, ka dhe, sigurisht ka dhe mbështetjen, ka fituar edhe në Euroimazh, dhe më dhëmë në këtë sens të them që është një projekt me pesh që sigurisht dhe ne shpresojmë shumë që të bëjmë diçka vërtet me peshe shu si që është edhe vetë projekti. Me gjitha të nuk je vetëm pjesë e teatrit, je kishon edhe pjesë e filmave, sa të njojnë si Daja e Florit në njerë, ke bërë kërdin me Daja e Florit, sa të shkon të aji roli detektivit, je akull, ti e pranon që je akull. Akull, unë? Flori ka bërë gabim. Ja të marrojmë me misionet dhe ta kalzojnë. Jo, dëgjoj, se nuk më kuptove. I nëzeto sa akull ti duhet ambash sigurisht për vete, se nuk është se my taste, por... E qartë, qartë. Flasë që... Po, më kanë thonë shumë këte që Edhe një ditë ma thonë disa kolegë, do më thonë, ore, thonë për ty, tha që je kështu dhe e natyrë, tha që me zi futet, do më dhe me zi futet tjetëri këtë ty, tha me të zhbiru e njën tjetër. Edhe i thash, sigurisht me humor. I thash... Me mirë, jemi ajë qytetare, kuptojmë humorin. Jo, jo, tem për atë rast. Ishte ironi për mua. I thash, një nga elementet kryesor të aktrimin, dhe më thënë, është procesi. Procesi i brendshëm. Si duket i të shumunit, është e pas nga me të pri këtë procesin e brendshëm. E maj mirë, më rene, dhe nuk e zbuloj një nga jashtë, dhe ti tjetër t'i kirion për shtypin, sigur kjo është i ftohtë, sigur kjo të rago fare, as merë, as jep, as bonë, as jep. Që është një horoskopitje, zotë e frikë? Demi jam. Ne kemi një parashikues, po është në dorën tënde, në qofë se do të digjosh 2 minuta, ose ja? Do të alën në dorën tënde. Se nuk kam natyrë zhbiru se të futëm në procesin tënë që një përvejtë. Unë letëzoj këshu, do më dhënë... Për kuriozitet. Nuk jam nga ta, si do të dhënë që... Lejek të ijek të, se nuk duhet kjo, nuk në duhet. Unë letëzoj këshu, përse se... Ska si gjithë kejnë. I epizogu 2 fjali se jemi në fund fare. 2 fjali sepse Lucy për më thot që jemi në fund. Shkurt, qëfar e pret Deni? E ke dehur pak me teatrin se me sërë papjën. Pa, pasë, me shumë vëmëndje. Ka babë. Mirë, për gjatë një fundjave mirë, mos ke planifiku me lëviz pak jashtë Tiranës? Dike pedonalja. Tjetër? Nuk e di, son shof që kjo do lëvizi pak, basë dhe pak pushime, pak det shof, me thënë të vërtetën. Shef det. A, shef dhe det. Shof që kjo do të pushe pak një vënd me shumë ujë, kjo mund të shkaj deri në Durrës, ka shumë mundësi me u qetësu pak, me në i shpi pushimi atje. Kom një 30 vjetë që nuk shkojmë Durrës. Nuk e di. Shumë, për pushosëm Durrës shkojmë. Po pra, ua, sa ishë që jamë, ua, e gjeta për zotin. Me që më thejti të shti unë, për Durrës sa të dalë të gjithë, me që unë e barëm sot, me këta si ju uroj edhe gjithëzuar. Miqëve të mi, besimtarë musliman, dhe më thëmë gëzuar baramin. Fredi na knaqe. Faleminderit. Na knaqe, tani unë do pres, pasi të lançojmë që do shihemi të hënën, do pres që të na sqarosh që nuk je akull dhe në këtë pritje ne do të shihemi të hënën të dashur miq në orë. Jem shtëpinë tatë këtu se te. Zoti Trebicka, unë në çdo shtëpi jam vetvetja, ti je i sigurt. Jo, jo. Kalosh bukur. Shihemi në orën 8 mëngjesit ditën e hënë, mos harroni Instagramin tonë, Adriana Vishobani, besmime tani.